Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak në përmbyllje të vizitës treditore në vendin ton, tha se janë të interesuar për një takim në nivel të lartë mes të kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić para pushimeve të verës në Bruxell. Ndërkaq që sa i përket liberalizimit të vizave për Kosovën, Lajçak tha se vëmendja asnjëherë nuk ka qenë më e madhe dhe më e prishme se sa është tani. Takimin e radhës do ta kemi në Korik. Dhe gjithashtu jemi duke punuar që ti takojmë të dy udhëheqësit, kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić. Idealisht kjo do të dëshira që këtu ndodhë para pushimeve verore në Bruxelles, po jemi duke punuar që të krijojmë mundësit për këtë. Ka një numër të dokumentesh të cilat ndihemi duke i diskutuar, një dokument i rëndësishëm i lidhur me personat e zhdukur, një dokument i rëndësishëm i lidhur me bashkëpunimi rajonal, vetëm për t'i përmendur, një numër të shembujsh. Dhe kur flasim, programi politik gjithashtu janë takuar edhe me udhëheqësit e partive politike kryesore të Kosovës Shqiptare, LDK-n për të këndhe AK-n. Uniteti politik është shumë e rëndësishme, sepse dialogu është procesi cili duhet jetë në pronësitë të gjitha partive politike të shoqërisë kosovare, dhe kjo është rëndësishme që të dëgjojmë prej meje në lidhje me situatën. Dhe çka ka qenë rëndësishme për mua dhe çka kam vlerësuar shumë është se në të tre takimet kam dëgjuar deklarata në mbështetje të dialogut dhe në mbështetje të angazhimeve të qeverisë në këtë dialog. Kosova e meriton liberalizimin e vizave, e meriton, i keni përmbushur kriteret, kjo është një diçka që është dashur me se të ndodhë. E po shfrytëzoj çdo mundësi kur flas me shtetëtarë, aty ke theksuar këtë çështje dhe plotësisht jam i vetëdijshëm si profesor, si bëjës i cili viziton Kosovën rregullisht, se sa e rëndësishme kjo çështje është gjithashtu edhe për imazhin dhe kredibilitetin e Bashkimit Evropian. E dini që në këtë kohë vendimi është në duart e shteteve anëtare, po çka mund t'ju them, me siguri është se kur nuk ka qenë aq prominent, aq e besueshme, aq e pritshme sa është tani. Gjithashtu në qendër të vëmendjes është kjo, dhe javën e kaluar kur janë takuar udhëheqësit e Bashkimit Evropian, kanë folur për liberalizimin e vizave për kosovare si çështje kryesore, e cila duhet më në fund të përfundohet me sukses. Nuk do të ketë udhërrëfyes tjetër kur të miratohet liberalizimi i vizave për Kosovën. Këtë ka konfirmuar për RTK-n Ana Pisonero, zëdhënëse e Komisarit Evropian për Zgjerim Oliver Varhelli. That Kosovo has fulfilled all these liberalization benchmarks. Nuk do të ketë udhërrëfyes të ri për liberalizimin e vizave. Këtë ka konfirmuar Ana Pisonero, zëdhënësja e Komisarit Evropian për zgjerim, Oliver Varhelli. Në një përgjigje me shkrim, Pisonero ka sqaruar pohimet e Komisarit Varhelli, i cili një ditë më parë shprehi gatishmërinë e Komisionit Evropian për të përgatitur një udhërrëfyes për çështjet specifike. Pisonero gjithashtu konfirmoi gatishmërinë e Komisionit Evropian të mbështes punën dhe bashkëpunimin e mëtejmë ndërmjet shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe autoriteteve të Kosovës për t'i adresuar këto çështje. Gjithnjë, si Pasana Pisonero, pasi të miratohet liberalizimi i vizave për Kosovën, Komisioni Evropian do monitoroj mëtej zbatimin e vazhdueshëm të kërkesave përmes mekanizmit të pezullimit të vizave si dhe procesit të stabilizim asociimit. E kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se Kosova i ka përmbushur kriteret për liberalizim të vizave derisa shtoj se nuk është në dieni për udhërrëfyes të ri. Ai bëri të ditur se ministri Gjelal Sveçla brenda 48 orëve do të takohet në Bruxelles me komisionaren e BE-s për çështje të brendshme Ylva Johansson për të diskutuar të gjitha çështjet në raport me liberalizimin e vizave. Është jo vetëm Parlamenti Evropian, por edhe Komisioni Evropian, ai i cili para 4 viteve ka rekomanduar për herë të dytë heqjen e regjimit të vizave për qytetarët e Kosovës dhe besoj që nuk është në anën e Kosovës të bëj diçka shtesë sa i përket kriterëve, por dua t'ju njoftoj se brenda 48 orëve
ministri i punëve të brendshme Republikës Kosovës, zotëri Gjelal Sveçla, do të jetë në takim në Bruxell me komisionerën e Bashkimit Evropian për çështjet e brendshme, zonjën Ylva Johansson, në mënyrë që të diskutoj për të gjitha gjërat në raport me liberalizimin e vizave. E lideri opozitar Memli Krasniqi i PDK-s ka thënë se mos liberalizimi vizave për kosovarët duhet t'i turpërojë të gjithë zyrtarët e Bashkimit Evropian. Ai tha se ka shpresë që deri në fund të vitit mund të merret një vendim favorizues për Kosovën sa i përket liberalizimit të vizave. Kam shpresë që deri në fund të vitit mund të merret një vendim favorizues, por nuk mund të them me siguri, sepse tashmë janë bërë vite e vite që ne kemi plotësuar kushtet, i kemi kryer gjitha detyrat e shtëpisë, siç na kanë thënë, dhe nga ana e burokratëve të Bashkimit Evropian nuk kemi marrë vendimet meritore, kështu që vërtet konsideroj dhe përsëris që për neve tashmë është një temë cilën duhet të turpërojë krejt zyrtarët e Bashkimit Evropian, të cilët marrin vendime, sidomos në kohën kur tashmë i është dhënë statusi kandidatit edhe Ukrainës dhe Moldavisë, çka e kemi mbështetur dhe kemi shpresuar që të ndodhë, të mos ju hiqen pengesat e vizave, të mos liberalizohen vizat për shtetërorët e Kosovës, është edhe pa drejtë edhe pa kuptim. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka takuar sot kryeministrin Albin Kurtin në Kuvendin e Kosovës për të diskutuar për procesin e vettingut në sistemin e drejtësisë. Më tej, Krasniqi tha se për të zbatuar një proces të tillë është i domosdoshëm një konsensus i gjerë ndërmjet partive politike parlamentare, shoqërisë civile dhe ekspertëve të fushës. Vetuar dhe e qëndrueshëm është që zhvillimi i këtij procesi të vettingut të bëhet nga ana e Kuvendit të Republikës së Kosovës, në përgjithësi kushtetuese, të cilët në instancën e fundit mbetet edhe aprovimi ose jo i amandamenteve kushtetuese të nevojshme. Ne besojmë se për të zbatuar pra një proces të tillë është i domosdoshëm një konsenzus i gjerë ndërmjet partive politike parlamentare, shoqërisë civile dhe ekspertëve të fushës. Partia Demokratike e Kosovës si parti shtetëformuese dhe shtetë ndërtuese, mbetet e përkushtuar për të ofruar kontributin e vetë në çdo nismë ligjore dhe kushtetuese që i shërben reformave të nevojshme dhe që bëhet në koordinim të plotë me partnerët tonë strategjik, me shoqërinë civile dhe me palët të tjera të interesit. Nga regjia më bëjnë me dije se tani do të lidhemi drejt për drejt me konferencën për media të PSD-s. Jemi me qatë një luftë të shqirentore, po ma të si në toftë asë me dua gjohet që kjo për ne është e papranushme. Edhe skandali fundit është që kjo gjukatë, të më thoni, ka aprovu kërkesën prokurisë, ku edhe Olja Mbrojtës, avokat, nëse kam me diskutu, diçka me zërshmitarët e Mbrojtës, ata duhet me qenë prezent, të më thoni, ata kam me përcjellë edhe diskutimet. Me shpjegu ma tjeshtë, dhe më në kjo nuk ndodhë askun botë në vendet demokratike, sepse i bjetë që pola këndërshtore, po e kuptonë dhe po e me rrështë strategjin tonë dhe gjatë procesi që ka i këtë bo, dhe ka me ndërdu një kundër strategji ose një diçka tjetër. Që që edhe kjo është një prej skandaleve, edhe kohën vazhdim, dhe më dhe kemi me kuptu, kemi me po vazhdimisht skandale, edhe që këta e kam veç një mision, një qëllim, që është luftën e ushtrisë shqirtore të Kosovës me e konstatu si një ndërmarrje për bashkë kriminale edhe ajo që ka qenë Kosovë që me së dhe kemë lirin kënë se ka qenë kriminale. Edhe njerë, po e ripërsërisë, dhe me thonë, kjo gjykatë ka orë me iniciativën e një shteti që aktualisht, dhe me thonë, ka politikë armitësore në dajnjeve, edhe për deri sajmë konfliktet e hapura, këta përmunduhen veç me ja plëcu një dëshirë, një ego, se me paracit që kënë se këto edhe këta që kanë qenë gatë që me ku luftën shkirindare, të thonë njën kriminelle dhe njëndët kriminale si ndërmarje e përbashkë kanë arrit me e prulliri. Ta që kësha këtu për e thonë në dardonë. Fërdeje këndërën, a përshëndetit gjithve, si që besoj edhe një të njëftuar, ne dje kemi dërguar një
kërkes për na leju pjesëmarrje në takimin shpallur apo të deklaruar nga dhomat e specializuar që do të bëhen në Gjilan. Si që dini, në vizitën paraprakje ne kemi pas një aksion kundërshtues të vizitës saj. Dhe ajo pa deklaruar në mediat e Kosovës që do të donte të diskutonte, bashkëbisedonte me ne. Nuk kemi marrë përgjigje në atë kërkesë tonë. Për ne është keqësisht e qartë dhe s'kemi asnjë diskutim që sjellja e gjykatës ose dhomave specializuar është sjellja e një entiteti politik. Pra nuk është një segmenti të pushtetit që dihet nga njerë në dhomë ndarët të pushtetit, po kjo është entitet politik. Unë besoj që në Kosovë kam rri momenti ku duhet të reagojmë tash e jo t'i presin vendimet. Kushdo që është duke prit vendimet mira nga kjo gjykatë, i ja është i pave menshëm e i pave dishëm për atë që pëndodhë, i ja është duke masku dëshiren e vetë për vendimet që do të vinë, po thuaj se unë jam kondër. Ai rregullit që ti deklarohesh kondër pikrisht që e din që do ndodhë në njëta. Këtu bojnë pjesë jo pak eksponent politik në veçanti të partisë pushtetë. Pra me qenë sot shumicë parlamentare, me kontrolu kuvendin qeverisë dhe presidentit, dhe mos me vepru karshi gjykatës speciale, atëherë kjo ka thënë që ti ki dëshirë me u ankum publik sa për të neutralizu ndo një humbjet votës ose fitu një votre, por mi u gëzu vendimet sot. Nuk ka dilemë që vendimet e gjykatës pushtetuese do t'jenë edhe të padrejta, edhe të rënda, edhe politike. Me qenë se s'ka reagim institucional, po ka vajtim, ka vizita për bëjnë politike të ngjashme, besoj që është i domosdoshëm karshi kësaj sjellje politike të gjykatës ose dhomave specializume, reagimi qytetar. Dhe për këtë arsye, si që dhe mund të shenim nga banerit propa me, ne kemi ftu protest në ditën e vizitës kryetares së dhomave të specializume, e cila ka qenë para pamet të ndodhë me datën 4 korrik, dita hënë, në Gjilan. Pak minuta para se të nisim këtë konferencë për shtypë, ne morëm lajmin që besoj edhe disa nga ju e keni marë, që është shty vizita për arsye të organizimeve të paplanifikuar. Besoj që kjo arsye, nuk them që kjo është e lidhë me ne, nuk e di këtë. Por se ndodhë si ndryshimi, ka që për një herët me një tekst si pas burimeve, besoj që është problem i tjetër e i saj. Pra, ka vazhdimisht tendencë të sjellje. Ajo ta që e tha qëndroni, besoj që është shumë rëndësi. A keni pa ju, prej që e një gazetar, media, në do një kryetar dhe në do një gjukate, që në vazhdimësi i thirë dhe i përzgjedhë me lista, du të më afiku, ka disa harë gazetare për mund dhe ju. Për me po transparentës. Se qenë ka kjo obligim i sajnë, në bazë të cilit ne, të cilit leqë, është obligim i kësoj zonje, që është kryetarë dhe më specializume, me po fushata politike. Thëtë do t'i informojmë, që është njën civile, për mandatin, për veprimet dhe informatat tjera. Cila gjykatë, në cilin vendë, që ofta e vendora për në kryetarë? Gjykatat jënë të obligum me u përgjigjë në çdo pyetje që media, apo aktor tjerë i bojnë gjykatës. Po me organizu një tingje politike nuk është e parapame, nuk është e drejt përveç kur ti je një entitet politik, dhe ta është përnë edhe PR-i. Pra ajo ka dashtë marrë me botë PR. Dhe për neve një vizit e tilë, që besojnë që është vizit antidemokratike në fekt, sigurisht që do të pritët me organizim qytetar e protest. Ne nuk tërhiqem nga protesta në kuptimin që ditën kur kjo zonë se përfaqësues të dhomave të specializume do të bëjmë takimet e tila, ne do të protestojmë, i ftojmë të gjithë aktorët me bo pjesë e kësaj proteste, është koha, pra po thonë, me reagu tani, jo për merë të ndimet. Dhe në këtë kuptim, ne presim tash konfirmimin e radhës, se kur do t'jetë protesta që t'a caktojnë datën, po protesta mbetet, nuk tërheqim nga protesta. Dhe po ashtu, presim që t'na konfirmojnë pjesëmarrjen tonë në këtë takim,
sepse vetë ka deklaruar. Çdo mos pranim i ftesës tonë, i kërkesës tonë për pjesëmarrjen takim, besojmë që është prapë politike dhe besojmë që është eliminim i qëllimshëm i atyre të cilët e kundërshtojnë një çështje të tillë. Tash nëse keni pyetje, bashkëpunëtorët mund të përgjigjen. Falënderit. Ishim drejt për drejt me një konferencë të PSD-s ku folë lidhur me proceset që po zhvillohen në gjykatën speciale të cilat i cilësuan si skandaloze, si dhe paralajmëruan një protest me rast në vizitës së kryetarës së dhomave të specializuara në Hagë që do të vjen në Kosovë, Ekaterina Trëndafilova me 4 korrik. E ne vazhdojmë me lajmet nga gjykata speciale. Dhomat e specializuara publikuan raportin e punës për vitin 2021, në të cilën janë përfshirë të gjitha procedurat dhe proceset e deri tashme që nga ato gjyqësore deri tek numri i shikimeve të videove të gjykatës në internet. Në rastin e ish presidentit Hashim Thaçi dhe të tjerëve, bazuar në këtë raport, procedura ka nisur në nëntor 2020, kur prokurori specializuar arrestoi Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin dhe Jakup Krasniqin mbi bazën e akuzave për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Gjykatësi i procedurës paraprake pranoi 20 persona si viktima pjesëmarrëse nga ndërsa procesi për paraqitje të kërkesës për status si viktim është ende i hapur, thuhet në raport. Që nga viti 2020, statusi i viktimës pjesëmarrëse është miratuar 30 personave në 3 çështje gjyqësore para dhomave të specializuara, një në çështjen kundër Shalës, 9 në çështjen kundër Mustafës dhe 20 në çështjen kundër Thaçit dhe të tjerëve, thuhet në këtë raport. Kështu gjatë vitit 2021, 6 nga personat kërkesat e të cilave për pjesëmarrje si viktima në çështjen e Thaçit dhe të tjerëve u refuzuan, e apeluan vendimin mendimin e një mbrojtësi kujdestar. Vazhdojmë me lajme të tjera, dy persona kanë mbetur të plagosur si pasoj e të shtënave me anë zjarri në Pej. Rasti është konfirmuar për ATK nga zyrtarët policor të rajonit të Pejës. Si pas zëdhënësit të policisë Fadil Gashin, ngjarja ka ndodhur mbrëm rrethorës 21 në fshatin Kryshes të Pejës. Gjatë asaj përleshje është përdorur arma e zjarrit ku dy persona kanë psuar lëndime, njëri nga ata në gjendje më të rëndë është dërguar në qendrën klinike universitare të Kosovës. Policia ka arrestuar personin e dyshuar të cilët i është konfiskuar arma që dyshohet se është përdorur në këtë rast. Me urdhër të prokurorit, personi i dyshuar është ndaluar për 48 orë, ndërsa rasti është cilësuar vrasje në tentativë. Turqia ka rënë dakord që t'i mbështesë aplikimet për antarësim në NATO të Finlandës dhe Suedisë. Marrëveshja u arrit në marginat e samitit të NATO-s në Madrid. Presidenti i Finlandës, Sauli Niinisto, pas takimit në marginat e samitit të NATO-s në Madrid, tha se përparimi erdhi pasi të tri vendet nënshkruan një memorandum të përbashkët, për të zgjeruar mbështetjen e tyre të plotë kundër kërcënimeve ndaj sigurisë së njëri tjetrit. Gatishmëria e Turqisë për të mbështetur antarësimin e Suedisë dhe Finlandës në NATO është një lëvizje domethënëse e shprehur fillimisht nga presidenti Erdogan. Agjencia e lajmeve AFP raportoi se presidenca turke mori atë që donte nga bisedimet në Madrid. Përderisa Ankaraja zyrtare në muajin maj kishte akuzuar Finlandën dhe Suedin për mbrojtjen e terroristëve kurd, sot në deklaratën e presidentit finlandez pas bisedimeve në Madrid, nënvizohet se si një antare NATO-s, Finlanda do të angazhohet plotësisht kundër terrorizmit dhe në përputhje me politikat e NATO-s. Në anën tjetër, shefi i NATO-s Jens Stoltenberg ka mirëpritur njoftimin se Turqia i ka dhënë dritën një shile ofertave nga Finlanda dhe Suedia për të bashkuar me aleancën e tij ushtarake të vendeve perëndimore. Nuk munguan deklarime edhe për sanksionet kundër Rusisë. Bota do të ishte më pasigurt nëse Putini do të fitonte. Kështu që është në interesin ton të mbështesim Ukrainën, tha Stoltenberg. Dy persona të dyshuar janë vrarë dhe 6 policë janë plagosur në një incident në Kanada. Policia është në kërkim edhe të një personi të dyshuar. Dy të dyshuar si plaçketës të një banke janë vrarë, ndërsa 6 oficer policie janë lënduar në British Columbia në Kanada. Në periferi të Victorias, në qytetin Saanich, ka pasur shkëmbim zjarri mes dy të dyshuarve dhe policisë, në atë që policia e ka quajtur si incident që po vazhdon.
ongoing incident at a bank in Saanich today. Në një konferencë për shtyp, policia ka thënë se dy të dyshuarit të armatosur ishin futur në bank rreth orës 11, ndërsa ishte alarmuar edhe policia. Të dyshuarit kishin shtënë drejt policisë, të cilët ishin përgjigjur duke vrarë të dy të dyshuarit. Policët e plagosur janë dërguar në spital, disa nga të cilët kanë plagë më serioze dhe janë operuar. Policia gjithashtu ka njoftuar se nuk ka pasur të lënduar në mesin e të punësuarve në bank, klient apo qytetar në këtë incident. Policia ka kërkuar nga qytetarët mos të dalin pa nevoj, pasi dyshohet edhe për një person të tretë si i dyshuar e që është në kërkim. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.